Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Але мені здається, нам є що говорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниці. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас. Китайці воюють на території України. Nuk i kisha fare ndërmend që të ndërtonim një panel gjeopolitik për sot, mirëpo ishte e pamundur që një lajm që ka bërë xhiron e botës në lidhje me disa robër kinezë që tashmë janë kapur në luftën e Ukrainës dhe që kanë shqetësuar Washingtonin, sepse sigurisht mund të ketë mercenarë majtas djathtas, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë treguar shumë të acaruar ndaj Kinës, edhe për shkak të luftës ekonomike shumë të fortë që ka filluar me Kinën, ndoshta duhet dhe sebepi i kësaj, nuk e përjashtojmë fare. Dhe pra, mendova me të ndërtojmë këtë të paktën një minutazh të caktuar për të kuptuar ore përplasjen midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Pra, mos po përshpejtohet në mënyrë progresive, në mënyrë gjeometrike, pra do me progresion gjeometrik që është me shumë fisha.